dy tipe të vërteta shigjiti, e vërteta ligjore që i takon gjykatës dhe e vërteta politike. Kjo është akt akuza. Ju keni të drejtë që është... sipas jush dhe un po tisha në opozit. Absolutisht nisun bitë politikisht se gjë që ka një dyshim unë ja thonë ndërpreve zotin Nesturi dhe thash ka një dyshim të arsyeshëm. Por nga ana tjetër stricto sensu pra duke e marr fjalë për fjalë se çfarë thotë nuk e vërteton dhe nuk e lido dhe ndoshta kjo nuk do dhe kjo personi që është në takim dhe kjo është lekët personi që është në takim ja merr kryeministin dhe ja çon atij po jo debat me mua se un jam fal jam kundërshtar as fal Endrit, pse takohen 5 herë në 7 muaj pse mbas çdo vizitë ai avancon në çështjen e po ju them që keni drejt për ta përdorni po nuk po them që keni por nuk vërteton dot tani dhe vërtetimin se gjithë historia e zotëris në shtetet e bashkuara të Amerikës është rreziku që mund të ketë filtruar është rreziku se kam dëkreshniku në është rreziku që mund të ketë një deklaratë dhe mbyll se mua më ndërpret që po pikërisht them dhe këto tani do ndërpresim ti Petro kështu që më radhë kjo është një histori në Amerikë është një histori shumë e madhe për shkak të çështjes së Rusisë pra se sa larg ka shkuar informacioni që mund t'i ka dhënë Oleg Deripaskës, ky person që ishte i ngarkuar për ta hetuar këtë vet dhe për të hetuar dhe lidhjet e Donald Trumpit me rusët.